Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! U gjetë zgjidhja. Ja si të pastroni dyllin e veshit dhe të shpëtoni nga infeksionet. Nëse mendoni se dylli i veshit është pa pastërti, gaboni. Në fakt, dylli parandalon plurin dhe grimcat e tjera të vogla, të arrinë në brendësi të këtij organi, dhe potencialisht të dëmton ose të shkakton një infeksion. Derisa dylli është i natyrshëm për trupin ton, kjo do të thotë që prodhohet në mënyrë natyrale, sa do që të përpiqeni ta pastroni. Jo rallëherë, ndodh që dylli të blokojë kanalet më të thella, kjo si pasojë e përdorimit të kunjave të veshëve, që shtyjnë dyllin më thellë. Infeksionet e veshit janë shpesh rezultati infeksioneve bakteriale, ose virale. Mjekët shpesh sugjerojnë përdorimin e ilaçeve për të lehtësuar dhimbjen, por ne do t'ju tregojmë recetën natyrale që do të kurojë infeksionet e veshit. Përbërësit janë vaj ulliri për të zbutur dhe për të eliminuar grumbullimin e dyllit, vaj hudhër për të shkatëruar bakteret. Përdorimi: ngrohni 2-3 lugë vaj ulliri të pastër. Temperatura duhet të jetë afërt me atë temperaturës të trupit tuaj. Shto 4 pika vaj hudhër ose lëngun që keni përftuar nga shtypja e tyre. Përzdini bashk dhe me ndihmën e një pikatoreje, aplikoni disa pika në vesh. Bani veshin me një kompres të ngrohtë për 5-10 minuta. Përsëritini procedurën 2-3 herë në ditë për të parë rezultatet. Si të shpëtoni një herë mirë nga infeksionet e veshit? Infeksionet e veshit kanë tendencën të ndodhin më shumë në vjeshtë dhe në dimër, sepse problemet e shëndetit si të ftohti dhe gripit janë gjithashtu në rritje. Një infekcion i veshëve është shkaku më i zakonshëm i problemit me veshët. Infeksioni në vesh shoqëron një të ftohtë të zakonshëm, grip ose lloje të tjera të infeksioneve të frymarrjes. Kjo ndodh për shkak se veshi është i lidhur me rrugët e sipërme të frymarrjes. Mikrobët që zhvillohen në zgabrat e hundës ose të sinusit mund të ngjiten në kanal dhe të arrijnë në vesh. Infeksionet e veshit janë një nga arsyet më të zakonshme për virzitat në qendrat e kujdesit shëndetësor. Infeksionet e patrajtuara të veshit mund të çojnë në komplikime më serioze, duke përfshirë humbjen e dëgjimit, dëmtimin e daullës, meningjit dhe deri në paralizë nervore të fytyrës. Cilat janë shenjat e infeksionit të veshit? Një dhimbje mprehte papritur ose një dhimbje shurdhër dhe e vazhdueshme. Një ndjenjë zhurme në vesh, të përzira, dëgjimi dobësuar, rrjedhje lëngu nga veshët. Sa herë që dyshoni se jeni prekur nga një infeksion, konsultoni me mjekun. Këtu do të njeheni me disa zgjidhje tradicionale për lehtësimin e problemeve të veshit. Kripa. Ngrohni një gotë krip në një tigan mbi nxehtësi të ulët për disa minuta. Vendosni kripën e nxehtë në një leckë dhe mbylleni si kompres. Kur është nxehtë, vendosni kompresën me krip në veshin e prekur për 5-10 minuta. Përsëritini këtë çdo ditë sa herë që është e nevojshme. Ngrohja nga kompresa do të ndihmojë në nxjerrjen e lëngjeve nga veshi dhe lehtësimin e ëndjes apo të dhimbjes. Si një alternativë, ju mund të përdorni një filxhan orisë në të njëjtën mënyrë. Hudra. Hudra ka veti antimikrobike dhe është shumë e efektshme në trajtimin e infeksionit të veshit. Valoni 2 ose 3 thelpinj hudrash të freskëta në ujë për 5 minuta, pastaj shtypini ato dhe shtoni pak krip. Vendosni përzierjen në një leckë të pastër dhe vendosni atë si kompres jashtë veshit të prekur. Konsumimi i përditshëm i 2 apo 3 thelpinj të hudrave gjithashtu ndihmon në përshpejtimin e procesit të shërimit. Borzilloku. Lëngu i borzillokut arrin të lehtësojë dhimbjen e veshëve, si dhe zvogëlon infeksionin. Shtrydhni disa gjethe të freskëta borzilloku dhe me një pambuk të njom me këtë lëngë dhe lagini nga jashtë si përfaqe në rreth veshit të infektuar.
Shmangni marrjen e lëngut në kanalin e veshit. Duhet ta përdorni vetëm në zgarrën e veshit rreth pjesës së jashtme dhe pas veshit. Përsëriteni procesin 2 herë në ditë. Uthulla e mollës. Për të eliminuar mikrobet që shkaktojnë infeksionin e veshit, uthulla e mollës është një zgjidhje e mirë. Bashkoni një sasi për 20 ml uthull molle me një sasi të barabartë me ujë. Njomni pak pambuk, vendoseni në veshin tuaj si fitil dhe lërini për rreth 5 minuta. Hiqeni pambukun dhe përdorni një tharse të flokësh për të tharë veshin, sa më shumë që të jetë mundur. Vaj ulliri. Një nga shkaqet kryesore të një infeksioni të veshit është dylli infektuar nga mikrobet. Ju mund ta pastroni lehtësisht veshin me ndihmën e vajit të ullirit. Ngroni fare pak vaj në ullirit. Vendosni 2 deri në 3 pika të vajit të ngrohtë në veshin e infektuar. Vaji do të shkaktojë zbutjen e dyllit. Hiqni dyllin e infektuar me tampon me pambuk. Keni kujdes të mos e vendosni thellë në vesh, pasi mund të dëmtoni daullen. Kompresa me ujë të ngrohtë. Sa më shpejt që të jetë mundur, aplikoni disa kompresa të nxehta në veshin e infektuar. Kjo do të lehtësoj disa nga dhimbjet dhe gjithashtu do të parandaloj rritjen e infeksionit. Njomni një copë të pastër në ujë të ngrohtë dhe pastaj vendosni kompresën në veshin e infektuar. Mbajeni 5 minuta por jo më gjatë dhe pastaj përsëriteni procesin sipas nevojës në intervale kohore 1 apo 2 orë. Përveç simptomave si të zakonshme si ethet, dhimbja, infeksionet, mund të çojë deri në humbje të dëgjimit ose dëmtim të daulles. Infeksionet e përsëritura të veshit, sipas ekspertëve, mund të shkaktojnë komplikacione të tilla, si ngurtësimi i indeve të veshit të mesëm, formime të kisteve, dëmtim të kockave të imta të veshit të mesëm, madje dhe paralizë faciale dhe inflamacion të trupit. Ka shumë faktor që shkakton një infekcion në vesh, disa prej tyre janë dëmtimi i veshëve, depozitimi i dyllit në vesh, alergji ushqimore ose të mjedisit dhe keq ushqyerja. Ky problem është i pranishëm tek fëmijët sesa tek të rriturit. Pavarësisht rastit, është e rëndësishme të konsultoni me një mjek. Për raste të lehta dhe të moderuara të infeksioneve të veshit, ekzistojnë disa metoda natyrale për t'i trajtuar në shtëpi. Ana pozitive këtyre metodave është se nuk merrni antibiotik, të cilët mund të shfaqin edhe efekte anësore. Hudhra. Hudhra jo vetëm që i bën gatimet më të shishme, por ndimon gjithashtu për të trajtuar infeksionet në vesh. Coptoni 2 thelpinj hudhre dhe gatuani me 2 luk, gjelle vaj vegetal, si ai i susamit ose spinacit. Më pas, lërni vajnë të ftohet pak, kur nxehtësia të jetë durueshme, hidhni disa pika në veshin që ju dhëmb. Kulloni për disa minuta duke kthyer kokën nga ana tjetër. Një tjetër medikament shtëpiak i rëndësishëm për të qetësuar infeksionet e veshit është qepa. Coptoni një qep të vogël dhe ngrohni në mikroval për disa sekonda. Lërini të ftohet dhe përmes një nape shtrydhni lëngun. Hidhni 2 deri në 3 pika lëng në vesh. Kulloni pas disa minutash duke kthyer kokën nga ana tjetër. Uthulla e mollës. Ndër përdorimet e shumta që gjen në uthulla e mollës, një prej tyre është edhe trajtimi i infeksioneve të veshit. Bashkoni pak uthull molle me të njëjtën sasi ujë. Merrni një copë pambuk, zhyteni në këtë përzierje dhe vendoseni në vesh për disa minuta. Qumshti i gjirit. Qumshti i gjirit mund të vrasë bakterë dhe të çlirojë nga simptomat e infeksionit të veshit. Kështu që disa pika prej tij në vesh do t'ju bëjnë të ndiheni më mirë. Por para se të filloni të bëni ndonjërin nga këto veprime, sigurohuni që të konsultoni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.